Let's take. Naturisht muzika mund të përsëritet edhe një herë në hyrje, sa të vinë në skenë, sepse ata janë mbrapa skenës, është emocion i madh për ta. Është rikthim, thashur, rikthimet janë të mëdha, edhe i ndihmojnë njerëzit që të duhen më shumë, të bëhen më soft, të bëhen më të butë, naturisht të vlerësojnë këngën e shkëlqyer. Është spektakolare, brenda pak vitesh i njëjti kompozitor shkon në festivalin europian Adrian Hila. Shpresoj mos dali i fundit si herën e kaluar. Të shkoj nga vendet e para. Nuk e di nëse po vjen apo jo Frederik Ndoci me bashkëshorten e tij Aida. Ju lutem më lajmëroni se dua t'i bëj, kam shumë dëshirë t'i bëjmë një hyrje triumfale. Akoma nuk po vjen. Po vjen. Më lajmëroni po ose jo. Besa. Frederik Ndoci shkon në festivalin europian. Është ai në qendër të këtij triumfi. Atë do ta duart rokasim, atë do ta dëgjojmë në momentin. Frederik Ndoci dhe Aida. A i ka debutu në skenë, dhe mjerisht ju prej kanga në fëtë, Sherif Mërdani. Pra për të gjitha ato çifte që nuk kanë bebe. Tani gjithkusht mund të ketë një bebe. Për të dhënë gjithçka që mund t'i japi dhe ajo me siguri në këtë moment është më e mobilizuar se kur. Një vajzë, jo vetëm me cilësi të mëdha, atë kanë thirrur nga shtëpia, kanë folur me njerëzit në shtëpi. Të gjithë shumë urime, edhe pse i përshëndeta në Shqip, dhe për ato është një gjë shumë e madhe. Thuaj akoma, dëgjo, thuaj që jam në Shqip. Jam në Sanremo, po jetoj një eksperiencë jashtëzakonshme. Ja, pra ku flitet Shqip, në Sanremo flitet Shqip dhe kjo është vërtet shumë bukur. Edhe që do subito il tuo codice. Kodiqe telefoniko. Ndërkohë në këtë moment të gjithë shqiptarët, bashkëtarët tanë që jetojnë në Itali kanë mundësi të votojnë për Elsa Lilën, është momenti më i mirë. Shumë bukur. Është edhe kjo një prezantim shumë spontan, i pamenduar dashamirës, i gjithë stafit të San Remos, që nuk do keq interpretuar për në një incident të vogël që s'ka të bëjë fare me vlerësimin e ndjenjës simpatisë për Shqipërinë, për Shqiptarët, që shfaqet në ekran në mënyrë më evidente. Dhe është për të falenderuar dhe për duash rokitur edhe mbështetje që i ka dhënë Pipo Baudo, Elsa Lilës. Diskutim, po e meriton dhe Elsa. Përfundon Elsa në një fritë të ndërofë, nga publiku është ka përfunduar votimi, shukorë, kështi, votimi në zhurisë të cilësisë.
Le shpresojmë për më mirë. Suspense, suspense, arrivano i voti per il Salita. Sorriamo, Giorgia Surina è stata dirti a dirti a dirti. Ndërkohë që shikojmë reagim. Posso spiegare, posso. Allora, la voce è shikojmë një reagim të publikut. Sërmi është mrekullueshëm, është kënga që është pak shumë në stilin e San Remos, nuk sjell një mënyrë pak më të re kënga në vetvete, jo Elsa, domethënë Elsën e kanë vlerësuar, zëdhënësi e juristit për zëdhënën e saj, ja. Është një këngë që të jep, që të jep një makinë e cila ecën në një rrugë vesh, një që të jep shpresë, ky pëlqen. Jam dakord me Giorgio. Ha una voce splendida. Ka një zë të mrekullueshëm. Io la trovo un po' troppo epica, ci mette i duket, ajo është e mrekullueshme. Bravo. Por kënga në vetvete është pak epike. Kjo ka një timbr vokal për Elsën shumë të mirë, një interpretim të shkëlqyer dhe të emocionon. E la melodia in ascesa. Por melodia është në rënje dhe ky konstatim është i vërtetë. Refreni i këngës nuk është kaq i bukur. Po, le të shpresojmë që jurit e tjerë ata votojnë akoma më mirë. Por kjo gjithçka është e hapur. Po, të shikojmë çfarë thon. Ke akoma shanse me gjurin demoskopike që ka 50% të votëve. Dhe të le votë. Kjo dhe të shkoj ma që minutët dhe të Penelopa Kruz, i do qofë dhe të finë të nga të rezultatë. Dhe pastaj tiganin e pusim në tiganin tek zjente ujë dhe kështu përgatisim kremin në banjo-mari duke e përzier her pas here. Pastaj kremit i hedhim edhe gelatinën dhe vazhdojmë ta përzjejmë. Në këto anë ndjehen të freskëta gjurmët. Në ruaj që po luftojmë pastaj. Një fjalë goje, Silem. Po si i bëhet hallë dyqanit, more vlezër. U shkatrova fare, u shkatrova. Mbaruam, more vlezër, mbaruam. More urën për të ndërtuar do të ndërtojmë, po është puna e që ta bëjmë më të stojme, të mbaj makinat mbi të. O ta bëjmë mirë se turku. S'turq, more urën, se kanë bërë turqit. Makina the. E. As gomarës më na i urë që duon të ndërtojmë ne. Mbyllë, more. Po pse e ckujtove ti, ata që e kanë ndërtuar mos kanë qenë me brirë njerës të ishin. Njerës po kishin parase. Hekur, beton, ku t'i gjejmë ne? Mbyllë, more. Ne dhe se kratë kemi. Mbyllë, po tem. Po që nga duhet lufta, more vlezër, që nga duhet lufta. Mbarua, more vlezër, mbarua. Që të ke kjo bënd të kjo urë? Pse e që ka të ruan? Jo po më thone gjanëm me urën që patëm. Olo, Gjogjo! Pardon, unë mendoj që përveç dyre faqeve ansore, ne duhet të luim, zoj, pa tjetër edhe qëllin këtu lartë. Qëllin e luim, pasi unë i pa qëllin. Për të luim, më më të luim, se ju përgje po e kërkone Europa. E viva Europa! E viva, po mos e të kemi sa si e kemi pranuarë. Qa, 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 qa! E në taksi, zoj? Taksi e në taksi. Kësërë si lëndika? Kësërë, si më kësërës? Kseri se jo, gjithë të pelatë kseri. Soj, unë mendoj që këtu në faqen e krau të djatu dhe nëse pa tjetër disa riprodhime të Rembrandit, Robensit, Baticellit, i natyr morte të brakot. Po bukur, do t'i shkëtu, soj. Duhet vendosur që parisat e Bangkoku. Bangkoku, po. Që parka të bëhet sa më populore, kështu folklorike, me taban kombëtar, unë mendoj që duhet të sjellim dy piktura të një piktori shqiptar me famë evropiane, një far Ibrahim. Po si ka Ibrahim, një Ibrahim. Jo, mama, jo, e kata. Jo. Afusha. Nuk jo që afusha mali. Më duke që ka.
Kam pasur një orë që të qatë tepër gazmore, të këndoja, të kërceja. Who are you? A friend. My brother, my friends, my countrymen, and I,